Shkrimtari ton Zejnullah Halili, të nderuar shkrimtar, antar të shoqatës së shkrimtarëve, të nderuar mësimdhënës, nxënës dhe prind, të nderuar pjesëmarrës. Faleminderit që jeni sot këtu me ne. Me nder dhe respekt, sot në këtë datë të veçantë, pra 7 mars, dita e mësuesit, jemi mbledhur sot për të shënuar këtë datë dhe njëkohësisht për të respektuar dhe nderuar veprën e të madhit shkrimtarit ton të njohur Zejnullah Halili. Kjo orë letrare është një admiro, është një shprehje admiratës po admiratës ton për kontributin e tij të jashtëzakonshëm në botën e poezisë. Vargjet e tij të pasura, bota e tij e thellë, vizioni i tij i thellë, lan gjurmë të pathyeshme në zemrat tona. Prandaj sot, në këtë ditë të veçantë, nxënësit tonë kanë vendosur që para jush të sjellen vargje nga veprat e tij për të kujtuar edhe një herë veprën e tij të madhe në kontributin dhe në fushën e letërsisë për fëmijë, veçanërisht për fëmijë. E dim që shkrimtari Zejnullah Halili ka shkruar tema me motive të ndryshme, veçanërisht me motive nga vendindja e tij fshati Karadak i komunës së Gjilanit. Ai ishte një mësimdhënës, ishte për të vazhduar si shkrimtar dhe gazetar dhe redaktor në disa revista dhe televizione. Prandaj më lejoni sot ju shprehim mirëseardhje dhe gjithashtu edhe një herë të uroj ditën e mësuesit 7 marsit. Faleminderit.